ishte, a keni dakordsi me Berishën dhe për shilat bashkiak, që ju t'i keni... Me Berishën kemi dakordsi të jashtëzakonshme. Si e kemi dakordsin? Dakordsin e kemi, jo vetëm për parimet e bashkëpunimit të PD-PL, por të opozitës në tërsi, sepse ne nuk mendojmë që jemi vetëm ne forcat opozitare apo faktorët opozitar. Që do të thotë, në qofë se PL-ja është faktor vendimtar për këshillat dhe kryetari i primareve del nga Partia Demokratike, kryetari i këshillit do të jetë automatikisht nga PL-ja. Në qofë se diku kryetari nga primare del i Partisë Liris, kryetari i këshillit do të jetë i PD-s. Në qofë se del i Partisë Agrare, do të jetë i Partisë Agrare, pra kjo do të varet nga rezultati që do të arrijë çdo forcë politike opozitare, në mënyrë që të kemi balans midis kryetarëve, kryetarit të këshillave, pra parlamentit dhe qeverisë lokale, të kemi transparencë, të kemi llogaridhënie. Mund të bëj një pyetje të fundit. Sa të doni? Sali Berisha është negociata me grupin e Ali Bejt për të dalë bashkë pra në zgjedhjet lokale. A ju shqetëson fakti që edhe grupi që ju e akuzoni si pro-qeveritar është pjesë e grupit, ku do jeni edhe ju? Unë nuk i mohoj askujt të drejtën të largohet nga Mussolini dhe Klareta sa më parë. Madje inkurajoj qytetarët, po, pa tjetër. Madje inkurajoj qytetarët që u kanë dhënë nga 10.000 12.000 vota, në rast ata nuk reflektojnë, të kërkojnë llogari, se kanë drejtë qytetarë të kërkojnë llogari. Ata janë sakatuar për t'i bërë ata atje që të shkojnë të bëjnë opozit, edhe jo t'i bëjnë në serenata, e t'i mbajnë në ison, e t'i dhinë Kristaq Ramës. E t'i bëjnë ati dekoret për teatr, i ku koha e teatrit, kam baruar, nuk kam as lula, as lulushe. Teta Dimir dhe Mussolini dhe Klareta. Do hapen gjitha dosjet. Dosjet e sigurimit, do hapen dosjet e bashkisë Tiranës, e do shikoni si do hapen gjitha, përfshirë dhe dosjet autoritetit, dosjet e korupcionit në bashkinë e Tiranës, dhe pastaj, në një kohë rekord, do shikoni se si do hapen dosjet edhe të qeverisë, me qeverisjen e re që do të vi shumë shpet në këtë vënd. Do të hapen, kjo është një premtim nga to premtimit e mje. Në bani mëndi apo, si thoshin, do të heqim metën sot, do të heqim metën. Imprit e brisë që gjithmonë kjo, rilindja, 2 vjetë e gjysën. Meta, ta një vazhdojnë ata. Fatin, o a thashtë e fatin ku do këtë, të Mussolini dhe të Klaretës. U kam thënë, nësë për budalenjë. Kini kujdes. E do t'i lënë gjitha lekët. Të gjitha lekët. Të gjitha do t'i lënë. Gjitha lekët do t'i lënë. Ju mendoni që kjo është pretorik. Jo, është një vendim i marrë tani edhe i mbaruar tani. Qytetarët shumë shpet do t'a thonë fjalën e tyre edhe do të rikthehet pluralizmi politik kudo në të gjitha nivellet, në të gjithë të dimensionet transparencë e jashtëzakonshme. Qytetarët do t'jenë çdo gjë do të jenë mbreti këtij vendi. Nuk kam as kryeministër, as president, as gjë. Ata do të jenë. Do të filloj nga parlamenti i Tiranës, edhe me primaret, me referendumin, ata do të jenë zotrit e fatit të tyre. Mbaroj kjo histori. Zoti Meta, nuk arrim të kuptojmë se si mund të lidhen dosjet e autoritetit të dosjeve me bashkinë. Mos po kërcënoni. Jo, nuk kërcënojmë ne. Ne i hapim tamam. Ne kur i hapim tamam. Ne i hapim tamam dosjet. Është korrupsioni. Arsyeja kryesore që përdoret autoriteti dosjeve përmes falsifikimeve që janë të vërtetuara, që janë dokumentuara, që kanë lënë prova që kur nuk fshihen, është ajo arsyeja për të spostuar vëmendjen nga inceneratorët që financojnë trato emisione tani se do u hap kanë gjëja dosjet, mas 32 vjetësh, nga një band që vetëm falsifikime është provuar që ditë bëj. Edhe që dini shumë mirë se ka dalë avokati im këtu, që nuk i jep avokatit, autoritetit dosjeve, nuk i jep bendimet që i ka çuar parlamentit, për imën, ku e ka bërë qartë që imëja është i Lirë Meta,
Kështu e ka bërë qartë. Nuk e jep. Dy herë ka kërkuar zyrtarisht, nuk e jep. Nuk e jep pas ajo që ishte tromaksur. Mbani mend që u tromaksa ajo? Mbani mend që u tromaksa ajo? Kryetarja e parlamentit apo jo? Asaj nuk e jep. I jep avokatit certifikatën time të 2017-s që këtë kemi ne. Po ato tjerat që të tromaksën ty ku janë ato? Për çfarë u tromaksa ti? Për çfarë u tromaksa ti? Pse nuk e jep aty? A jep në parlament? Çfarë janë këta rambashist që votojnë një ligj mes NATO-s? Si në marveshë 17 majtë, kur i din të gjitha çështjet edhe problemet, edhe gjysma tyre kanë gratë e kanë njërzit punësuar atje në autoritet, të cilët do t'i thoshin kryetarës kuvendit, pse nuk je jepti ato që na dhe neve t'ja japësh avokatit të zotris, për i proces të regut ligjor, pse me emrin e Lirmetës do luen ato? Ata ku luen me emrin, guzojnë të luen me emrin e Lirmetës, ju e kuptoni se çfarë bën ata çdo ditë me pronat tuaja. Prandaj, është kjo unë që thotë do vjetë i shojmë, thotë gjoba ndaj bizneset. Prandaj, thonë, do vëm tatimet ja zakonshë, do vërë nipi kolekës prapë, mbi ata prodhusit e energjisë që kanë shpëtuar Shqiprinë, me investimet dhe sakrifizat që kanë bërë, se kjo do të shkatroj prodhimin vëndas, në çdo aspekt, në çdo drejtim. Së është peng i korrupsionit vetë, edhe i mafje që kërkon shpërbërjen e Shqipërisë. Kaq. Kjo histori ka përfunduar. Një herë e përgjithmonë. Referendum primare, primare referendum. Kjo do të çlirojë Shqipërinë nga korrupsioni, nga klientelizmi, nga gjithçka. Nuk ka më Berisha, Meta Berisha fare. Ka referendum primare, primare referendum, ka sot edhe përgjithmonë. Bën edhe pyetje tjetër për hatrin tim.